Fakulteti i Bujqësisë dhe Veterinarisë është njëri nga njësitë akademike të Universitetit të Prishtinës me më së shumti punime shkencore për profesor. Ky rezultat i stafit akademik të këtij institucioni nxiti organizatën për rritjen e cilësisë në arsim Orkaj që ta vizitoi këtë fakultet. Zakonisht kur shkojmë në dekanate ose kur shkojmë në rektorat shkojmë anku, se për era bazë atë vitit 2018, në fund vitit 2018 po vim për me ju përgëzu për punën e arzakonshme që ka bërë stafi i fakultetit bujqësisë, keni një numër, jeni në tërë tri fakultetit me numri matë të punimeve për kohë profesori. Bile aty u tha se për të gjitha ato u desht shumë punë e mund. Është analizu për herë parë cilësia produkteve vendore. Kryesisht kanë qenë produkte me bazë shtazore, në ka interesu të dim sa janë në përfushmëri deklarimi dhe përbërja e produkteve. Në munges të pajisjeve dhe përkrahjes për realizimin e këtyre ulumtimeve shkencore, profesorët e këti fakultetit dolen edhe jashtë vendit. Duhet me pas një strategji për ndamjën e granteve që garantojnë punë që ndrushme. Dhe nuk mund të vazhdimisht me kërku që cilësi i prejmë si më dhanëze, edhe mos me ofru grant. Bile si pas drejtuesve të fakultetit të bujqësisë, telashe kanë edhe sa i përket objektit ku punojnë, pasi ai riun që nisi të ndërtohet në 2013-ën, ende nuk ka përfunduar. Mësimin edhe puna zhvillohet në tri objekte. Këto janë dy dhe një është e Instituti i Veterinës, janë objekte shumë të vjetra dhe nuk i plotësojnë kushtet për rritjen që ka ndodhur gjatë viteve tash që përmenda të numrit studentëve dhe stafit. Me këtë rast u kërkuan mbështetje për këtë fakultet dhe të tjerat sikyme që edukimi profesional ndihmon në zhvillimin ekonomik të vendit, por edhe në avancimin e shkencës si në vendet e zhvilluara.